Avokat, çfarë masa të ndërmerrni ju ndaj ish-gjyqtarit të Eulex Malcolm Simansi, i cili është përfol po të fundit që vetë Eulex ka thënë që ka qenë gjyqtar i korruptuar. Marr parasysh që vetë ai gjyqtar ka qenë kryetari i trupit gjykues, i cili ka gjykuar rastin e Natali Veliaj. Çfarë do të jenë masat që ju si avokat si mbrojtës si Natali Veliaj do t'i ndërmerrni? Unë si që është informuar edhe portali juaj edhe me kohë më parë, unë e kom marrë vesh këtë fazën kur ajo gjinet në ekzekutimin e dënimit që është shpall fajtor me akt gjykim, me cilin akt gjykim atë procedurë gjyqësore ka vësh zoti Malcolm. Para se më dalë kjo afera e keqpërdorimeve që i ka bërë zoti Malcolm, për cilat gjithmonë dyshohet, se ende nuk është e konstatume me një vendim plotfuqishëm, edhe para se më dalë këto, gjithmonë zonja Velia, edhe unë si mbrojtës, po ajo ka edhe një avokat të angazhum në shtetin Gjerman, respektivisht në Republikën Federale të Gjermanisë, në qytetin e Hamburgit, zotin Schäfer, i cili është i angazhum që ta përgatit dosjen, fillimisht për një kërkesë për përsëritjen e procedurës, me arsyetim se Simons Malcolmi, në mënyrë kategorike, nuk ka leju që të bëhet ekspertiza financiare me rastin e gjykimit të Natalisë. Çfarë do të thotë? Se po t'ishtë bë ekspertiza financiare, garantojnë, unë edhe kolegu i Gjermanisë, po ashtu edhe Natalia, garantojmë që ishtë desht Natalia me sigurit përgjigjet penalisht vetëm për dhënien të rishvetit, të cilin ju ka dhënë personave që kanë qenë të angazhum në rastin e pasoshave tjera, mas tim s'ka nevoj me hinë detale, se opinioni është informu. E dyta, tash ka dalë, ka rrjedhë edhe situata e dyshimeve rreth Malcolmit. Edhe me kodin e procedurës penale, parashihet që kërkesa për përsëritje të procedurës mund të lejohet, por nga ajo gjykat, kolegji i asaj gjykate që e ka shpallë fajtore. Me arsyetim se është kry vepër penale nga ndonjë antar i trupit gjykues. Në këtë situatë, dyshimet tash janë në Tanaland, ku ka qenë zoti Malcolm, plotësisht secili që është i dënuar nga ana e tina, si kryetari i trupit gjykues, me siguri secili dyshon se ka kryer vepër penale. Për ata plotësohet edhe në këtë formë, edhe në këtë vijë plotësohet kushti i aprovimit të kërkesës për rishikim procedurës penale. Do të thonë ju do të shikoni mundësinë që të ketë edhe një rigjykim? Po, ajo një. E dyta, jo treta në këtë rast, e kemi edhe se kolegu Schäfer nga Gjermania, që isha pak ditë më parë kom kontaktu me të, u morën vesh që në mënyrë graduale, permanente, përgatitet dosja edhe të paditet shteti nga cili vjen Malcolmi. Se është e vërtet se Kosova si Kosovë, nuk mund padit të lajmërohet në gjykatën e Strasburgit, me qenë se nuk është antare e Këshillit Evropian, atëherë ai është e gjetë mënyrën që të paditet shteti nga i cili vjen Malcolmi. Se me siguri që Eulexi, Bashkimi Evropian, me siguri që kanë bë kontrata me shtetet të cilat i kanë dërgu gjyqtar, prokuror në kuadër të Eulexit. Atëherë dikush duhet përgjigjet për shkeljet të cilat janë bë të drejtave të njeriut gjatë zhvillimit të gjykimit. Kur pritet të bëhet kjo padia? Është në punim, në 3 variantat, se brumi është i njëjtë. Cilën variant ta akceptojmë, ma përpara në brumi, thelbi i kërkesës, respektivisht padisë si pequni ju, është i njëjtë. Ne jemi në 3 variantet, jemi në përgatitje sipër. Mirë po, se për rreth Malcolmit, nashta duhet pritet edhe pak se mos Evropa, Eulexi, po hap ndonjë procedurë drejt për t'ju nështruar edhe ai përgjegjësisë penale për veprimet, keqpërdorimet që i ka bë gjatë ushtrimit, mjerisht
edhe të gjyqtarit, edhe të kryetarit të trupit gjykues, po edhe të kryetarit të asamblesë të gjyqtarëve të Oleksit. Mirë, por kundër këtij ju do të kërkoni rigjykim apo? Po. Aja patjetër. Kjo është patjetër se i takon edhe me ligj, edhe me kodin e procedurës penale, ky thirrje si mjet i jashtëzakonshëm i takon që ti drejtohet edhe një herë, me qenë se ka prova të bollshme për mu aprovu një kërkesë për rishikim procedurës penale. Do ta dërgoni në Këshill Gjyqësor apo? Ja. Për shembull, kërkesa për rishikim procedurës penale sipas kodit procedurës penale të Republikës Kosovës është bëhet i drejtohet gjykatës themelore në Prishtinë, Departament për krime të rënda, respektivisht kolegjit të kësaj gjykate. Kolegjit penal të kësaj gjykate që vendos rreth kërkesës dhe provave që do t'ja bashkangjesim për me justifiku që kërkesa është e lidhshme dhe duhet të aprovohet si e tillë. Kjo kërkesë do të jetë veçantë me atë padin? Kjo kërkesë kjo kërkesë shumë shpejt do të lajmërohet, do të paraqitet. Besoj që shumë shpejt.